A ki problem për shembull nëse dasmorit ka zgjedh ty edhe një këngëtar tjetër që ndoshta ti nuk ke edhe shumë komunikim me të, çish koordinoni mandej çka keni me këndu? Po realisht do të me bu komunikimin se na atë natë do me thonë shkojmë mi shërby dikuj që ka bu shumë mund me bua darsëm edhe duhet pa tjetër kush do që është aty me bashkëpunu që në fund natës me konë të kënaqshëm krejt. Edhe kështu nuk është që kam probleme me pas bashkëpunime me se cilin artist, këngëtar ose këngëtare. Përgjithësi është mirë. Ka njëherë vetë që ashtu nuk e dënë darës ma 2 këngëtarë me konë. Avdin shkon pak si pështjelt. Shkon pak si pështjelt, po e kom pa një koment në rrjetet sociale, e dim që gjithmonë e jep maksimumin në darsma, e një koment që më ka rënë sy dhe më ka bu shumë e qesh, ka qenë se atu sa këmisha i ndrën me një darsëm buraku. Zakonisht 2. I ndrën gjithmonë, a? Po se normalisht që kur t'jep energji është edhe kur t'kënën është një farë, s'po di shmi thonë, ka njerë është lodhje shumë e madhe fizike që njerës e shojnë veç, hadi si t'u kënu është kjo, po për një me është e lafshme shumë, edhe normal energjia që jep është mirë sa ma shumë, po edhe pse dikush për shemull nashta e këshyrat atë pjesë shumë, thotë sa o njërësit kjo, po nuk është njësi ma se ajo, po normal, zakonisht, në këtë pjesë kam shumë kujdes, shkaku edhe që e ruj, e thash edhe marrë shëndetin, edhe normalisht që i ndrej sa ma shpesh që ka nevoj. Sa jo merë kohë kështu realisht për mu bogati për një darsëm? Po besoj që... Po neve merë shumë e fatmirësisht, nuk është që na merë shumë kohë, për shemull sonte nëse përfundoj darsëm, kur shkrej në shpe, i bëj gati teshat për nesër, edhe nuk është që merë shumë kohë, edhe në vetur kam shumë këmisha, shumë din që i lo për gjithë rast, kështu që nuk u merë shumë kohë. Sa ju merë normalisht juve gjinis femërore. Po kështu si ekip, sa e keni, a koordinoni latë, para se me fillu një darsëm, e dini se qka keni me këndu, mirë një vesh kështu për shembull nëse dikush e ka një kërkes momentit naj dasmor, diçka për naj kong? Po na spari me shok të grupit jemi shumë shok, mati edhe e njohim njëri tjetrin shumë mirë, sa i përket shijës, normal që ato ta përcaktojnë dasmorët edhe misafirët që janë aty në atë mëromje. Atu sa këmisha i ndrën me një darsëm buraku?